Rreth 30.000 banorë në Mallakastër për 5 orë kanë qëndruar pa energji elektrike dhe ujë si pasojë e një proteste të zhvilluar nga punonjësit e nën stacionit në Poqem. Punonjësit, mes të cilëve dhe specialistë të ndryshëm, stakuan nën stacionin që furnizon me energji elektrike njësitë administrative të Selitës, Fratarit dhe Krutës, si dhe atë që furnizon me ujë qytetin e Ballshit. Kemi kërkuar çdo lloj, i kemi rreth çdo lloj dere institucioni, nuk ne ka hapur njerëj. Tash unë për veten time jam çik më nevojtana këta se vi në Tiranë. Jam çik tena vend, i kam iku për arsyet e mia, vi me minus 20.000 lekë në punë. Ktu që nga 2015 deri më sot neve kemi qenë thuajse ha pa lekë sot, pa lekë nesër. Nuk kemi marr asnjëherë rrogën plotësisht. Të revoltuar, ata u bën thirrje autoriteteve që të japin zgjidhje problemit, duke paralajmëruar për shkallëzimin e veprimeve. Kam 27 muaj pa marrë 100 lekë. A e vën veten këta? Sikur ati zotit kryeministri dhe saj ministri ti qaj fëmia në darkat për një kothere buk. Si e ndjen veten ai zotnia? I kemi dërguar letër kryeministrit. Na ka kthyer përgjigje që do ta marrim me fjalë institucionin përkatës që ishte Ministria e Energjetikës dhe Infrastrukturës. Na ka kthyer në përgjigje me fjalë që juve ne nuk më i përgjigjim se rini subjekt privat. Ndërkohë, në lidhje me ngjarjen, ka reaguar edhe OSHE, e cila ka paditur penalisht punonjësit e nën stacionit.